Një tjetër ish konkurente e cila gënjen për sa i përket peshës së saj dhe gjatësisë, Laureta Zyba, motra e Rushes e cila ju bashkua emisionit të dashurisë, kur ka hyrë në fillim të programit, është pyetur nga moderatorja Elona Duro se sa e gjatë dhe se sa peshon ajo. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndërkohë që Laureta është përgjigjur dhe ka dhënë përgjigjen për sa i përket pyetjes së bërë, ndërkohë në rrjetin e saj social Instagram, ajo gjithashtu është pyetur nga një fan se sa e gjatë dhe se sa peshon ajo. Ndërkohë që gjatësia me peshën nuk përkojnë me njëra tjetrën, me atë çfarë ajo ka thënë në program dhe me atë çfarë mund të jetë realisht.